Unë uroj shumë mashtrimin. Zë. Kjo fundjavë solli në teatrin Andon Zako Çajupi premierën e shfaqjes Pas Zeros, një komedi nga Murat Xhanki Birollu, me aktor Amos Zaharia, Desara Xhangolli, Zamira Kita e të tjerë. Njeriu me siguri që ka një mazokistë, se s'ka mundësi. Bashkëpunimin me teatrin e Korçës, vetë regjizori Ali Volkan Çetin Kaja, e ka konsideruar shumë të frytshëm, teksa ka folur edhe për sfidat e vënjes në skenë të shfaqjes. Je i zmendur! Bashkëpunimi lindi në festivalin e Ballkanit. Më pëlqeu shumë shfaqja që kishte sjellë Teatri i Korçës, Doktor Schuster. Mendova të sjell një komedi në teatrin Andon Zako Çajupi dhe më pëlqeu shumë atmosfera dhe gjithçka. Zgjodha këtë komedi për mesazhet që jep, jo vetëm që të bën të qeshësh, por edhe të mendosh. Çdo shtet në botë ka problemet e tij. Të gjithë problemet janë të ndryshme, por njeriu është i njëjtë. Këtë shfaqje kemi bërë edhe në Turqi dhe frika ime më e madhe ishte nëse do kisha të njëjtin reagim. Problemet dhe shqetësimet i kemi të njëjta dhe ja përcollëm shumë mirë shikuesve. Falenderoj të gjithë aktorët dhe veçanërisht zonjen Zamira Kita. Shumë faleminderit. Amos Zaharia në rol kryesor në këtë shfaqje ka ndarë emocionet me publikun. Parazit, deportova deri në qeveris. Vetë vepra është një miksim midis tragjikës dhe komikës. Duke qenë se ai e ka vënë këtë vepër edhe në Turqi, e ka luajtur edhe vetë, e dinte shumë mirë se ç't kërkonte nga aktorët, kështu që ka qenë shumë frytëdhënës. Me feedback-u që mora nga publiku, besoj se u prit mirë. Premiera e shfaqjes në Korçë u mbaj në datat 9 dhe 10 dhjetor, në kuadër të kalendarit të aktiviteteve dedikuar festave të fundvitit.